Sa po dëgjuam një këngë nga një hit të vërtetë të realisht, që të gjithë sigurisht edhe në shtëpia tona kemi vallëzuar me këtë këngë. Nazmi, urime vitin e ri, si kalove në skenë? Faleminderit, gjithashtu urime edhe juve. Skenë kalova për mrekulli, ishte një teknikë në si veçantë, isha pjesë e Ziko TV-s. E kam një konsideratë të hershme për Ziko TV-n, i përshëndet shumë nga zemra. Faleminderit shumë. Atër, ne do të ndalim të pjesa 2013 të sparis, si ka shku për 2013, a mirë? Për mu ka qenë një vit i mirë, i mesëm, i sukseshëm. Për 2014, ha, kesh ke bërë plane që tani? Sigurisht që po. E, sigurisht, gjitha planet në realizohen e. Nuk muj me ditë para kohë, sigurisht. Dhe më tonë, sigurisht e këndë të nga përsh. Në laja realizimet nuk e di se sa mund dhe me realizohet. 2014 në të të knaqem me zërin të në këndë të reja. Sigurisht që po, ma te për se 2013. Se 2013 nuk ka qenë bash e ombër për mu se kom humbë në nënë time dhe... Ushlimen t'je s'pas, po sigurisht sot të kemi fest, edhe ajo nga ljarë do dëmë dhe që të festojmë edhe ne. Po, nëse... Nazmia do t'ishte baba Dimër në natë dëmiresh, realisht, 24 orë, qëfar do të bëja? Qëfar do të bëja? Kjo është një pytje veçantë. Po si qdo njeri, 24 orë, nuk dhe njeri se qëfar me bo qëfar. Momentet e fundit kisha dasht, fëmive mja u kushtu, pasi që në natë dëmiresh, me dhurata. Një gëzu fëmije. Një gëzu, po, normalisht. Në regull. Atër, pjesën e fundit ti të na urosh vitin e ri, kuptohet, në qënë se në fillim na urove, por të na urosh një mënyrë pak më ndryshe, jo si Nazmia, por na imitosh dika, po të bësh diçka që të qeshim edhe neve qënë se kemi fest sonte. Sigurisht që po. I uroj gjithë shqiptarëve ku dhe që janë, gëzuar vitin e ri 2014, shëndet paqe lumë të ri, po ashtu Ziko TV-s, shumë shëndet paqe dhe suksese. Do të bëjmë, faleminderit, ne do të bëjmë gëzuar me këngën tënde. Kur pa tani lullet bukur, tharë se do ta kemë për her. Kur pa tani lullet bukur, tharë se do ta si flutur në 2013, gëzuar 2014.